Kryeministri Edi Rama paralajmëron se numri i rasteve të infektuar me koronavirus do të rritet javën që vjen, edhe më shumë javën tjetër. Javën e ardhshme do të kemi më shumë infektuar se këtë javë, dhe në javën tjetër, pas kësaj ende më shumë, asnjë panik se kësaj nuk i shmanget dot askush, theksoi Rama. E vërteta që duhet ta dim të gjithë motra dhe vlezër është se në të paktën javën e ardhshme do të kemi më shumë të infektuar se këtë javë, dhe në javën tjetër pas kësaj ende më shumë. Asnjë panik, sepse kësaj si shmange do të askush. Është kurba e përhapjes. Pas periudhës inkubimit, virusi shfaqet, zhvillohet dhe shpërndahet me një ritëm që shkon në rritje. Por nga tjetër, masat tona do të animojnë shumë që rritja e këtyre dy javëve kritike të jetë shumë më e ulët se sa po të kishin vazhduar jetën normale. Dhe vetëm në javën e tretë pas këtyre dy javëve që kemi përpara, pra në kapërcyllin diku mes marsit dhe prillit, ne do të kemi mundësinë të shohim se ku kemi arritur ne dhe ku ka arritur armiku. Kështu që ta ndajmë mendjen mirë miq. Kjo jeta e re që sapo ka nisur nuk është si ato stërvitet ushtarake në kohën e zborit, kur na zgjonin me sirena në tre të mëngjesit me një alarm falso për agresionin anglo-amerikan dhe na nisnin, unë të paktën andej e kam bërë zborin kodrave të mamurasit për të rrëzuar me ato karabinat tona model 56 avionët bombardues të imperializmit. Jo, kjo është një luft e vërtet, me një armik të vërtet, që ka sulmuar mbar njerëzimin dhe që ka aftësin të godas në mënyrë të frikshme sistemet e mbrojtjes shëndetësore të çdo vendi, pa asnjë dallim, sado i zhvilluar apo më pak i zhvilluar të tjerët. Ai kërkoi sa më shumë durim. Sa më shumë durosh, aq më pak të plagosur dhe viktima do të numërosh në javë dhe larg qoftë për ne edhe në ditë. Prandaj miq, durim. Dhe me që po rrim të tërë nëpër shtëpi dhe po luftojmë secili me ato zakonet e jetës përditshme duke ngrënë veten për të mos bërë gjërat që jemi mësuar të bëjmë, duke përpjekur të përfitojmë edhe pozitivisht nga disa të mira të kësaj të keqe të madhe, po ju tregoj një nga gjërat që po bëj unë: ushtrime frymarrje yoga të thjeshta dhe ushqim vetëm në arkun e 8 orëve, dy vakte me 16 orë agjërim. E kam me provë që është super për trupin dhe për mendjen.